Opozita paraqiti në Komisionin e Timor për inceneratorët shkeljet e bëra lidhur me inceneratorin e fjerit. Kryetarja e këtij komisioni, përfaqësuesja e Partisë Demokratike, Jorita Tabaku, tha se ishte kontrolli i lartë i shtetit ai që gjeti shkeljet e kryera, dhe pikërisht tek to bazohet hetimi për inceneratorët e fjerit. Ne këtu sot prezantuam një procedurë tërësisht korruptive. Kompania italiane 4 ditë mbasi merr koncesionin, 30% të kuotave të saj të koncesionit, që vlen 9 milion euro, i shet për 246 euro, ndryshimi 3 herë i pronës, përdorimi i një prone private kur kishte një pronë publike, 411 milion lek të tjera dëm, dhe kjo pronë bujqësore shpronësohet me çmimin dy fish më të lartë. Është zgjedhur alternativa një kontrate 3 milion euro më të shtrenjtë, ndërkohë që mund ishin zgjedhur alternativa të tjera dhe kompania inceneratorit është përfshirë në skandalin e TVSH-s fiktive. Nën kryetarja e komisionit, Ermonela Felaj, deklaroi se në rastin e inceneratorit të fjerit, gjithçka ka qenë ligjore dhe çdo shkresë tregon domosdoshmërinë e ndërtimit të këtij impianti. Projekt i cili u gjykua që duhej domosdoshmërisht të ndërtohet edhe në këtë qytet për fakt të emergjencës mjedisore. Gjykata administrative e apelit i ka gjetur të vlefshme vendimet e marra, ka gjetur të vlefshme deklaratën mjedisore, ka gjetur të vlefshme lejen e ndërtimit, ka gjetur të vlefshme diskutimin që është bërë për kategorinë e tokës në të cilën është ndërtuar impianti, ka gjetur pashtu të vlefshme edhe faktin që janë bërë dëgjesa. Kontrolli i lartë i shtetit e mbron idenë pse metoda e djegjes me incinerim është më e përshtatshme për zgjidhjen e problemit. Jurida Tabaku akuzoi majorancën se po justifikon vjedhjen e saj për inceneratorin e fjerit. Unë nuk arrita që të marr akoma përgjigje, por përgjigja e zonjës Fela ishte që ka pasur një aferë korruptive, por justifikohet se ishte keq situata e mbetjeve. Pas diskutimeve në komision, një grup deputetësh u nisën për të inspektuar inceneratorin e fjerit, një sken krimi siç e cilësoi kryetarja Tabaku.